Ma gjanë këtë problem. Ne, sa kemi qenë në qeveri, pra në vitin 2019, kemi arritur marveshje me Organizatën Evropiane të Transmisioneve, që është ENSOI-a, një marveshje të cilën është ekzekutu, falë negociatave, falë presionin ndërkomtar, si dhe mos qeverisë Amerikanë dhe ase Gjermanë, të cilët kanë arritur në fund të bëjmë një marveshje për njohin e kufive energetikë. Çfarë nën kupton kur ENSOI-a e një kufit energetik, pra e një gjithë territorin e Kosovës, sepse deri në atë moment çdo transakcion energjisë që ka kalu për shembull nga perëndimi, nga ta themi Gjermania për shkuar për të vazhduar tutje diku në Greqi, ta themi apo në Shqipëri, nëse ka kalu nga Kosova, inkasimi i atij tranzicioni, pra tarifave që ekzistuese i ka inkasuar Serbia. Dhe për shkak që Kosova ka qenë pjesë e Serbisë sa i përket kufive energjetik. Mirë, po me njohen dhe me ndarjen e kufive energjetik dhe njohen e veçanë pasi Kosovë, tash kjo inkasim fillon të bëhet nga kosti. Kjo inkasim ka qenë dikur deri në 13 milion euro në vit, pra humbi që kemi pas në vazhdimësi vetëm vit, pra që Serbia i ka inkasuar në emën të Kosovës, duke shfrytzuar infrastrukturën tonë. Tash me këtë marrëveshje, me këta kufi energjetik, pa që njihen pra në pjesë e Kosovës, normalisht që vinë edhe obligime tjera. Në këtë rast, kjo do të thotë që tash Kosova është zoti vetvetes sa i përket tranzicionit të energjisë. Dhe më nuk ka mundësi dhe hapsinë që Kosova të merë energji një sasi të caktuar nga pra tranziti, ta ndalë një pjesë në Kosovë dhe ta vazhdon tutje ku ka destinacionin final, sepse shkakton disbalans mjaft të madh. Me këtë rast, pra, ne marrim përgjegjësi të mëdha ndërkombëtare, ka shi ENSOI-s, nëse bëjmë gjëra të tilla, pra vepra jo të dëshirueshme dhe na qesin në një pozitë jo të mirë, pra ka shi ENSOI-s. Dhe kjo nuk kupton që tashti, nëse deri tash është marrë një pjesë energjisë nga transmisioni ndërkombëtar për ta furnizuar Veriun pra me energji, tash kjo më nuk do të ndodhë. Janë dy forma tash tutje. Forma e parë është për ta paguar me para të buxhetit, dhe forma e dytë është për inkasimin pranë Veriut. Unë mendoj që në veprim afatshkurt është okay pra pagesa ta themi nga kuvendi që është aprovuar nga kuvendi për ta paguar në vrej. Mirë, por nuk është në rregull të vazhdoj tutje sepse duhet gjithë një strategji stabile, qëndrueshme që të fillon të inkasojnë mjetet. Nuk është as në rregull kashi qytetarëve të tjerë të Kosovës që ato taksa paguese, sepse këto janë para të taksa paguese, para qytetarëve të Kosovës të shkojnë në veri të Kosovës. Pra, duhet me urgjencë të punohet në këtë drejtim dhe të bashkëpunojnë me gjitha institucionet e rendit në mënyrë që të fillojnë inkasimin nga qytetarët e Veriut. Janë disa forma, janë disa strategji të cilat kanë qenë dhe janë tek tani edhe në sërtarët e Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik. Jo, sepse fondi për Veriun është i bërë për investime kapitale. Kjo nuk është investim kapital, kjo është investim pra, të themi shpenzim operativ apo pra për shpenzim për energji elektrike në këtë rast.